Sezoni turistik 2023 ka kapërcyer pikun e tij. E pavarësisht masave të shtuara, numri i këmbësorëve që kanë thyer rregullat e qarkullimit rrugor gjatë muajit gusht në Tiranë është rritur. Sipas burimeve të policisë, vetëm në javën që lan pas, në kryeqytet janë gjobitur 12 këmbësorë. Përpos aksionit në vijim për gjobitjen e këmbësorëve, rritje ka pasur edhe në numrin e shoferëve të arrestuar apo të proceduar në gjendje të lirë. 18 shoferë janë përballur me ligjin për shkak se kanë drejtuar makinën në gjendje të dehur ose kanë qenë fare pa patent. Edhe përdorimi i celularit vijon të jetë një problematik serioze në rrugët e kryeqytetit. Uniformat blu bëjnë me dije se për këtë shkelje janë vendosur në një javë 584 gjoba. Ndëshkimet nuk kanë munguar as për 497 drejtues mjetesh që nuk i kanë dhënë përparësi këmbësorëve në vijat e bardha, ndërsa 515 të tjerë nuk kanë vënë rripin e sigurimit.